Sërdal Tahiri prej shumë vitesh jeton në Zvicër. Ai ishte një personazh i njohur në qytetin më të madh të Zvicrës, në Zürich. Si gazetar dhe qytetar i integruar në ritmin e jetës zviceriane, Sërdal Tahiri është një nga figurat që jo vetëm ngre imazhin e vendit të origjinës, por kontribon në diasporën shqiptare në formën më të lartë të komunikimit. Fjalës që shkon tek publiku shqiptar dhe ai zviceran nëpërmjet teknologjisë bashkore digitale në tre gjuhë: shqip, gjermanisht dhe frëngjisht. Është gazetar, drejtori i platformës televizive Alp Info CH. Ajo ko ishte ko e sakrificave. Është shumë i qetë, është problem që të prishesh me të, sepse domthonë është i matur, e ka e dallon maturia. Platforma mediale Alpifo do të vazhdojë me misionin që për të informimit të bëj bashkë ndërmarrjet zviceranë dhe shqiptare përmes rrjetëzimeve, krijimit të kontakteve të drejtë për drejta. Alpifo ka arritur natë në pikë, natë nivel, duke i falendëruar gjithmonë gazetarëve, kolegëve, gjithë tjerëve, sot me tjetë në pozicionin në një mediumi që është drejtare informimit. Sevdaili, do të thonë, është një personalitet që e njoh gjatë kohë, është një gazetar jashtëzakonisht i suksesshëm, është një person me një energji pozitive. Përkushtimi, efikasiteti dhe cilësia e lartë janë karakteristikat e punës së tij. Ajo është i pari i Alp Infos dhe po, në nduar përgjigje tuaja, zotin Sevdaili Tahiri. Platforma mediale Alp Info tashmë është bërë adresa adekuate për të facilituar këto relacione dhe në këtë forum do të ofrojmë gatishmërin për të luajtur një rol aktiv në ndërtimin e urave të bashkëpunimit në sektorin e financave dhe partnerëshmërive. Sërdal Tahiri është nga Kumanova. Kur ai nisi rrugëtimin e tij në kërkim të një shkolle të mesme në gjuhën shqipe, nga Kumanova, Gjilan dhe Anasjelltas, në Preshev e së fundi në Shkup, nuk e dinte se kishte nisur rrugëtimin e dijes, rrugëtimin e pandryshueshme, ku fjala do të ishte thelbi profesionit të tij të ardhshëm. Një mëngjes, gjatë udhëtimit të përditshëm me tren të linjës Kumanov-Shkup, ti nxitonte për të kapur orët e para të mësimit, një shok i sugjeron të bëhet gazetar. Studimet e larta i vazhdoi në Universitetin e Shkupit për gjuhëletërsi dhe pas mbarimit i qëndroi des për të bërë gazetar. Ajo ko ishte ko e sakrificave. Ne bredhnim për shkollim në gjuhën amtare ndërmjet Kumanovës dhe Gjilanit. Atëherë u mbyllën shkollat në gjuhën shqipe. Do thotë nuk ishte pa mundër të shkolloheshim në gjuhën tonë amtare. E kam fjallën për shkollimin e mesëm. Ishte pa mundër të kemi të siguronim paralele të ndara në gjuhën shqipe. Atëherë persekutoheshin, ndiqeshin profesorët, ndiqeshin nxënësit, gjithë ata që kërkonin shkollim në gjuhën shqipe. Unë provova në gjimnazin e Kumanovës në gjuhën maqedone një gjysëm vjetor, por ishte pa mundër. Pastaj provova edhe në Gjilan. Atje më pranuan shumë mirë, Gjilani në gjuhën shqipe kuptohet, për atje ishte koha kur pushteti atëhershëm i Jugoslavis, pushteti ishte koha represionit, ku edhe atje mbyllëshin shkollat. Unë i kam përjetuar edhe podrumet, i kam përjetuar shkollat në përpodrume. Pastaj, pasi
kalova një periud caktuar, pas 2 vite në Gjilan, u ktheva sërish në Kumanov. Atje u hapen shkollat Shqipe në paralelet të ndara. Por problemet nuk ndaleshin. Ata na ndiqeshin, na do thot vetëm se ne kërkonim të shkolloheshim në gjuhën Shqipe. Unë jam gjërata e par pasi ndohen paralelet në gjimnazin Gocë Dëllëshëm në Kumanov. Dhe ato paralelet në gjuhën Shqipe ishin kualitative, se ishte gjërata e par pasi na mundësuan në paralelet të ndara të shkolloheshim në gjuhën tonë amtare. Dhe kjo ishte ajo koha kur të gjithë ndiqeshin, vetëm se kërkonin të shkolloheshin në gjuhën amtare, në gjuhën Shqipe. Që tani, në këtë kohë, është pa imagjinueshme të mendohet të ndalohet dikujt shkollimi, arsimimi në gjuhën amtare. Dhe kjo ishte ajo koha që une më kam betë në memorje se si brendnim për shkollim në gjuhën amtare, në Preshev, në Gjilan, gjithandej vetëm që mos të mbeteshim pa një shkollim në shkollim të mesëm. Është shumë interesant, une gjatë udhëtimeve të mia me tren nga Kumanova në Shkup, takova tani kolegun tim i cili edhe ai ka migruar në Kanada, Nebim Urselin, një kolegu im gazetar. Ai atëherë më pyeti se çfarë do të bëj pas studimeve, çfarë ka menduar të bëhem pas studimeve, të vazhdoj në arsimim, do thotë të vazhdoj të bëhem profesor i gjuhës Shqipe, apo të bëj diçka tjetër. Edhe ai më sugjeroi që unë të orientohem nga gazetaria. Prej atëherë, do thotë, unë e mora rrugën e gazetarisë. U angazhova në gazetën Fakti, që ishte njëra prej gazetave më të mëdha Shqipe në Maqedoni, që ishte një revolucion i gazetarisë. Po aja që ka më mbaj në memorje, është ajo pjesa kur unë kam qenë gazetar në kohën kur ishte lufta në Kosovë, kur ndiqeshin, deportoheshin shqiptarët bashkombasit tanë nga Kosova në Maqedoni. Ato rrëfime kanë qenë të mërshme, tani i kam ende në memorje, se cili rrëfim më i trishtushëm se tjetri. Gjithë ato janë dokumentuar në gazetën Fakti. Në atë kohë nuk ishte një platformë online që tani mund t'i gjejmë ose t'i lezojmë ato rëfime të shqiptarve të Kosovës nga vujtjet, nga vrasjet, nga torturat që i përjetonin gjatë deportimit nga Kosova, nga pushteti i Serb në vitin 99. Do thot, ajo gazetari mu më ka pjekur, më ka kryu një, si me thonë, një gazetar që din të shkruaj edhe në kohë të mirë, po edhe në kohë lufte, po edhe në kohë paqe. Ato rëfime më kujtohen si sot. Unë i kam shëtitur në përgjitha kampet, në gjitha kampet e strehimit, si në Shkup, Tetov, dhe gazeta Faktin atë ko kaluajtë një rol edhe të bashkimit të familjeve shqiptare të Kosovës, nga se ata kur ne i publikonim, kur ne i shpëndonim gazetën apër kampet e refugjatëve në Maqedoni, ata i gjenin njëri tjetit se ishin shpëndar pike 5 gjatë deportimit nga Prishtina, nga gjitha qytetet e Kosovës. Ato, unë si sotin bëjë men ato rëfimet që ende i kam diku të dokumentuara, i kam të arkivuara. Për rrethana që dje, me gjithë ëndrrën e madhe për të qenë një gazetar në vendin e ti, ku punoj si korespondent në mediumet më të shikuara dhe të dëgjuara, si Radio Shkupi, Televizioni Maqedonisë Programi Shqip, Televizioni Prishtinës e të tjera, ai u largua. Shkoi në emigracion, me shpresën për të avancuar profesionalisht dhe për të integruar në një tjetër botë, në një tjetër dimension, në një tjetër demokraci, në një tjetër standard. Pa dyshim që sfidat kanë qenë të mëdha. Një djalë i ri që ka bazë të profesionit gjuhën,
i duhet të punoj shufish për të siguruar mbijetesën në një vend të huaj, në një gjuhë të huaj. Realitetin e ri ishte i vështirë, çdo fillim është i vështirë. Nuk e njihja askend, nuk dija gjuhën gjermane. Krejt fillimi ishte shumë i vështirë, jo vetëm për mua, por si cilin që kam migruar në Zvicër, jo vetëm në Zvicër, po edhe në Gjermani, po edhe në gjitha vendet tjera. Por mendimin e kolegëve, mendimin e mediumit që unë punoja në koha ditore, ata më mundësuan që unë të angazhohem në zyren në Cyri, ku kontriboja për gazetarin në atë kohë, po flasë për në vitin 2006, kur nxirreshin ende gazetat e shtypura, koha ditore dhe të tjerat. Ne, tirazhi i tyre ishte shumë i madh në atë kohë. Pastaj, për fatkeq tani nuk kemi ndonjë gazetë të shtypur, as këtu edhe në Kosovë, në Maqedoni po, po në Kosovë jo. Një ditë pune e Sevdailit në qytetin e Zyriut është tepër dinamike. Është drejtor i platformës Alp.info.ch, e para dhe e vetmja dritare i formacioni, kushtuar kryesisht diasporës shqiptare në Tregju. Mëngjesi fillon me kolegjumin e redaksisë, takimin me gazetarët dhe pasi bëhet plani për ngjarjet e ditës dhe temat që do të mbushin faqet dhe videot e Alp.info-s, gazetarët me në kryes Sevdailit i përdishen punës. Përgjegjësia është e madhe për gazetarët që punojnë në Alp.info. Projekti Alp.info është projekti më i suksesshëm i komunitetit shqiptar në Zvicër. Ishte themeluar, ishte krijuar si projekt nga doktor Bashkim Iseni në vitin 2010. Në vitin 2010 nuk ishte i rastishtëm, në atë kohë më lindi edhe djali im Rioni. Tani për këto vite, sa rritet Rioni, unë e shohë se edhe për rritet edhe platforma mediale Alp.info, po ka hapë krahët për rritet, po korë suksese vazhdimisht është kryuar një referencë pa diskutushme e komunitetit këtu në Zvicër. Prej 2010 tani kemi disa vite si medium, jemi bërë referencë jo vetëm për shqiptarët, por dhe për mediat zvicrane, për institucionet zvicrane, të gjithë vinë Alp.info, po çfarë do që ka të bëj me komunitetin shqiptarë, në të gjitha sferat, duke filluar prej kulturë, politikë, shkencë, vin adresohen të ne. Ne jemi bo, Alp.info është një Google e komunitetit shqiptar këtu në Zvicër. Mjafton të klikoni në platformën Alp.info dhe gjeni gjithçka që ka të bëjë me shqiptarët këtu. Pastaj magazina jonë Alp.info vazhdon të jetë në fluturimet për Prishtinë, Shkopë, me kompaninë shqiptare Air Prishtina. Do thotë udhëtarët shqiptar kur udhëtojnë në vendlindje gjatë rrugës mund ta lexojnë magazinën tonë Alp.info, që është një magazin me kopertina profesionale, kemi sjell imazh të shqiptarëve të suksesshëm në gjitha sferat. Ne kemi sfiduar mediat zvicrane që kanë sjell imazhe jo të mirë për shqiptarët. Ne kemi bërë të kundërtën. Kemi sjell portrete të bankierëve të suksesshëm, të njerëzve të financave, të njerëzve në fushën e ndërtimit, në të gjitha sektorët. Kur është themeluar domethënë platforma Alp.info.ch, ne kemi qenë dy të parët që jemi pranuar si gazetarë, unë dhe ai. Ishte një fillim i ri, një medium tjetër nga ato që i kishim deri atëherë, domethënë ishim deri atëherë kemi punuar në gazetat shtypura, e tani filluam për një herë online, që nuk kishim shumë përvojë, bëhet fjalë për vitin 2010. Edhe ka pas vështirësitë e caktuara, domethënë vetë lloji mediumit që u desh të mësoheshim ne me anën teknike, me që nuk kishim përvojë më përpara. Por në që se dini kjo medium, kjo portal,
Kjo platformë, në fakt, ka qenë financuar, subvencionuar nga shteti Zviceran. Mese Delina ka njohur profesione dhe qysh nga ditët e para të them të punës në Albin Pro, ose të angazhimeve tona, dhe tani po bëm mbi 1 dekadë që me Sevdailin punojmë, bashkëpunojmë, shoqërohemi dhe ndajmë, si them, përditshmërinë tonë brenda në medium, në platformën në Albin në gazetë, mirë po edhe gjona tjera private me që tash ka kalu një kohë gjatë që njemi dhe bashkëpunojmë dhe komunikimet tona janë thujse sigurisht përditshme me përjashtim ndoshta vikendeve, pushimeve dhe pjesa tjetër pastaj me kolegë tjerë gazetarë, me stafin tjerë në po të pjesë ku rjetët qeta si të njene ku bashkëpunojnë në të dhomat ku shkruemi. Mirë po, duke qenë se ne jemi në Zvicër aktiv dhe fokusi jonë i lajme dhe i historieve këtu ka pikën qendrore, atëherë me tema dhe me që lidhen me diasporën shqiptare jemi vazhdimisht kontakt me përjashtim të lajmeve, ndodhive ditore që ndodhen, ndoshta që është një pjesë tjetër e gazetarëve që i përcjell pak më në mënyrë intensive. Gjithë ky revolucion që ka bërë komuniteti, do të thotë për këto vite, ka ecur bashkë me platformën mediale Albinfo. Platforma mediale Albinfo ka qenë një dritare, të gjitha këto të arriturat janë publikuar, janë postuar online, po edhe në magazinën Albinfo që shpërndohet falas në përgjithë Zvicrën. Ne si medium këto storjet pozitive, ne kemë fillu shumë herët me storje pozitive dhe kjo ka qenë e politika e mediumi që ne kemi ndjekur. Ne realisht me këto storjet negative, me kronikat e zezat si temi, nuk kemi marrë shumë përveç se kemi transmitu si lajme dhe këto storjet pozitive pastaj në kanë sjellë deri në atë nivel ku ne kem njohur komunitetin shumë më mirë, më përse ardhme dhe atë pjesë të komunitetit që ka kërku të bëjë ndryshimin, ka kërku të arri këtu ku është sot e komuniteti shqiptar në Zvicër. Dhe kjo është një periudhë gjatë që ne kemi shkruar vazhdimisht, që kemi sjell, si them kështu në media, figurat ose shqiptarë sukseshëm në Zvicër dhe kjo sot ka kalu, si them, në një punë tonën zakonshme, të përditshme që ne nuk mund të paramendojmë zërin një numër të revistës apo të kemi publikime, lajme ndryshme pa pas storje pozitiviteti me diasporën shqiptare në Zvicër dhe nuk guxojmë të harrojmë që një pjesë e madhe që kanë kalu për mes Albinfos pastaj kanë kalu në për media tjera, qoftë mediat në Kosovë, në Shqipëri, me tutje dhe Albinfo ka arrit në pikë në atë nivel duke falenderu gjithmonë gazetarve, kolegve, gjithë tjerve sot me tjetë në pozicionin në një mediumi që është dritare informimit për mediat dhe për qytetarët e Kosovës, atje Shqipëris dhe të Maqedonisë, tutje dhe po ashtu për mediat zvistrane këtu ku marrin dhe informohen nga ato ndodhi, ato storje pozitiviteti që ne sjellim për lexuesit tanë. Emrat shqiptar kemi gjithkohë në për spitale, emra eminent, kardiolog, kirurg, kemi profesora në për universitetet zvicrane, në TH, në universitetin e Lozanës, kemi doktora shkencash, gjithë ky revolucion që ka bërë komuniteti, do të thotë për këto vite, ka ecur bashkë me platformën mediale Albinfo. Ai si drejtor do më është ka 4-5 vite, se kur kemi qenë do më tonë si projekt i federatës që kemi qenë subvencionuar, kemi qenë të dy nga zetarë, do më vetëm ai ka pas pak ma shumë prirje nga ana e financave dhe nga organizimi, unë ma shumë nga shkrimet. Edhe pastaj ka ndryuar rolet, ai është bërë shefimi, dhe më është bërë drejtor, unë redaktor dhe kërredaktor. E kemë, dhe më është, si që thash, është shumë i qetë, është problem që të prishësh me te, sepse, dhe më është i matur e ka e dalon maturia dhe i kalojnë problemin, edhe kur ka probleme. Një rrugë e gjatë, e bukur, sfiduese, por që nuk mbaron këtu. Albinfo, prej disa vitesh,
ka një aktivitet më të zgjeruar. Sevdail Tahiri e shtriu influencën e platformës Amp Info në një tjetër dimension, bazuar në një formacion ndryshe që ka të bëj me mënyrën e integritetit konkret në zhvillimet e ekonomisë zviceriane. Platforma mediale Amp Info do të vazhdoj me misionin që për te informimit dhej bashkë ndërmarit zvicrane dhe shqiptare për mes e rjedzimeve, krimit të kontakteve të drejtë për drejta, hullumtimit për mes nevojave, organizimin në gjareve B2B, respektivisht forumeve ekonomike në Zvicën në promovimin e produkteve kosovare në tregun zviceran. Kështu që unës po du me marë kohën e ekspertave, specialistëve të bankave, të financave, kemi tuar special sot këtu në këtë forum. Amp Info, prej disa vitesh, ndërmjetëson bashkëpunimin e bizneseve të shqiptarve në Zvicër me biznese zviceriane. Në përmjet eventave, simpoziumeve, apo formave të ndryshme prezentuese, Amp Info jep një kontribut konkret të jashtëzakonshëm për diasporën shqiptare në Zvicër. Sevdaili, domethënë, është një personalitet që e njoh gjatë kohë, është një gazetar jashtëzakonisht i suksesshëm, është një person me një energji pozitive, asnjëherë i palodhshëm. Me punën e tij na ka treguar shumë gjëra këtu në Zvicër, po thjesht ka treguar kryesisht, domethënë, për punën që bëjnë kryesisht, domethënë, subjektet afariste të komunitetit shqiptar që jeton këtu. Që është, domethënë, një sukses jashtëzakonisht i madh me të, për shkak se ai nëpërmjet, do të thotë, platformës digjitale të Amp Info, si dhe gazetës Amp Info, ka arritur, do të thotë, që këto biznese këtë komunitet ta bashkon dhe kryesisht, do të thotë, ta informon për gjithë veprimtarinë e gjithë këtyre subjekteve. Ne me Sevdailin apo ne me Amp Info kemi një bashkëpunim, domethënë, që kemi filluar gjatë kohë, kryesisht, domethënë, me gazetën Amp Info, që ne, domethënë, e shpërndajmë në gjitha fluturimet e Qatar Airlines, domethënë, nëpërmjet Air Prishtinës. Dhe thjesht, domethënë, gjithë atëfar informacione të cilët janë të futura, domethënë, janë brenda të plasuara nëpërmjet Amp Infos, ne, domethënë, i afrojmë gjithë atyre pasagjerëve, domethënë, gjithë bashkëtarëve tonë, bashkëadhëtarëve tonë, të cilët jetojnë këtu dhe që udhëtojnë në vendlindje, që të informon gjatë asaj kohës të lëtërimit, dhe më thënë, të lexojnë dhe të njoftohen edhe më shumë, dhe më thënë, për mbaqen e Amp Infos. Sevdaili, thjesht, dua të them edhe atë që në përmjet eventeve të cilët kanë karaktere kryesisht të punës, dhe më thënë, në formë të workshopave, dhe ka bërë një farë koordinimin mes gjitha subjekteve, qofshin ata shqiptare, qofshin ata zvicrane, duke thjesht, dhe më thënë, duke e plasuar, kryesisht, dhe më thënë, sukseset e dy palve dhe duke i koordinuar. Duke i koordinuar ata me takime, me në formë të workshops, dhe më thënë, dhe me njoftime të gjithë spektrit, dhe të thëtë, zvicrano-shqiptar këtu në Zvicër. Komunitetit shqiptar në Zvicër. Qëllimi i kësaj galambramje i ka tri prika kryesore. Atë të parën, më kulminantën, që është shpallja e personaliteteve të vitit 2023, në përfushat të cilat janë të angazhuar dhe kanë korur sukses personalitete të komunitetit shqiptar. Qëllimi i dytë, sigurisht, janë sukseset e secilit prej juve që gjithmonë platforma albinfo.ch i kanë mbështetur, përmes promovimit dhe të qenurit pran juve në ngjarje të rëndësishme që përcjellin veprimtarinë tuaj këtu në Zvicër. Platforma Amp Info vit pas viti shënon rritjet në shumë me shumë rekord të lexuesve, do të thotë kemi një numër të madh të lexuesve, 1 milion lexues në muaj, falë për kushtimit dhe seriozitetit dhe besimit kuptohet të lexuesve tonë. Megjithatë, përvizimet që kanë aplikuar platformat e rrjeteve sociale me algoritmet e tyre si
Facebook e të tjera, Albito vazhdon të ketë ndjekës në të gjitha kanalet, Google, Facebook, Instagram, Twitter e të tjera. Risi si vjetë në platformën tonë dhe tuajnë Albifo kanë qenë videot. Tanë ju vetëm lojme që përbojnë virale në platformën tonë, por dhe videot marrin me qindra mira ndjekës në të gjitha rritët sociale. Pyetja është se kush qëndron sekreti i Albifo.cz. Natyrisht se ka, mund gjithmonë është ka, duhet këtë mëngësira dhe është e pashmangshme për një medium i cili nuk kisha thonë që mbjetën, po vazhdojnë të mbaj një dinamik pa parë. Sekreti është, para se gjithë thash i Albifo.ch, online dhe print, është se janë njerës që e bartin këtë vend, janë njerës që e dua njerën. Edhe dashuria për Adhejën, dashuria për kombin, ndikon fuqimisht dhe lidhshmëria mes gjithë këti ekipi gazetarësht, ndikon fuqimisht në vazhdimësin cilën në njerë Albifo.ch. Sevdail Tahiri është i kursyer kur flet për jetën private, por ai është një prind dhe një familjar i mirë. Aq më pak ai flet për vlerësimet me të cilat është shpërblyer për punën profesionale. Por influenca e tij, të qenurit në epiqendër, ndikimi dhe kontributi që jep në diasporën më të fuqishme dhe më të organizuar atë të shqiptarëve në Zvicër, është mjaft evident. Ne si medium Albinfo nuk kemi bërë politikë, por kemi bërë të pamundrën ose kemi bërë ata që të vëjmë pak dritë sa i përket komunitetit shqiptar në Zvicër. Ne kemi qenë shumë të zëshëm për gjatë këtyre viteve, sidomos sa i përket të drejtave të komunitetit shqiptar, do thotë të gjithë të kenë një shansë të barabartë këtu në Zvicër. Ne jemi angazhuar që retorika negative që e rrethon, sidomos komunitetin shqiptar, nga mediat zvicërane të ndalet, kemi përquar mesazhe, portrete të suksesshme të shqiptarëve këtu në Zvicër. Dhe kjo ka ndikuar që tani më të flasim vetëm për storje suksesi. Pikërisht, për këto atribute, Sevdail Tahiri është mbartës i Makart 2023, vlerësim që Maqedonia e Veriut ju jep në shtetasve të saj në diaspor, duke i shpallur persona VIP, për kontributin dhe ngritjen e imazhit të shtetit të tyre të origjinës. Kjo në fakt për mua ishte befasi, dhe më dhenë edhe ka qenë sigurisht shumë i zënë këto ditë, ose nga modestia nuk më ka tregu, por si do qoftë më vje mirë që dhe më dhenë Maqedonia i vlerëson edhe shqiptarët që jashtë vendit dhe më të ngrenë në imazhin e shqiptarëve, në këtë rast edhe shqiptarët Maqedonisë, dhe është e pëlqej dhe më pëlqen këj qëndrim, këj vendim. Por gjatë këtyre 14 viteve, sa dhe është aktive platforma mediale Albinfo, nuk ka qenë letë të zhvillohet një medium në kohën kur mediat po pësojnë një tranzicion të thellë digital këtu edhe gjithtiu në gjitha vendet e Evropës, po edhe në vendet si Kosova, Shqipëria dhe Maqedonia.